Kë ke patur në nxitësin më të madhë? Kush ka ngulmuar më shumë që ti të qëndrosh të këqeramika? Baba im. Baba im, duke qënë se ne jemi dy motra. Dhe qeramika është një profesion, le të themi që e do dhe e kërkon pak forcë fizike. Sidomos kur bëhen objektet më dhati, duhet kesh dhe forcë fizike për, ti, për të ngritur gjitha të peshë apo për të mbajtur atë masë argjile. Baba im, duke qenë se nuk pati një cun, një djal, dhe e kërkonte me ngulm, duke qenë se shikonte tek unë që kisha pasione dhe kisha atë damarin e artistes. Dhe gjithmonë ka këmbëngulur, edhe në momentet që unë rebeloesha dhe nuk doja, i thonte mamit që rije qetë se ajo do rikthehet në origjinë.